me çdo mjet dhe me çdo formë, deputetët, kolegët e mi të grupit parlamentar janë të vendosur të bëjnë çdo sakrificë për mbrojtur parlamentarizmin dhe për mbrojtur të drejtat kushtetuese të opozitës, jo si një qëllim në vetvete. Ne nuk po kërkojmë të drejta apo privilegje individuale si deputet. Ne po kërkojmë të ushtrojmë funksionin ton kushtetues që i shërben interesit publik. Qytetarët do duhet dinë pse vidhen fondet e shëndetësisë me 4 kontrata koncesionare apo PPP në sektorin e shëndetësisë dhe ata nuk përfitojnë shërbim shëndetësor. Shohni sot në qendrën spitalore universitare ka mungesë të ilaçeve jetëshpëtuese për qytetarët. Pse? Sepse nuk kanë fonde për të bler ilaçe për qytetarët, sepse fondet i kanë drejtuar te 4 kompani të lidhura me ta, me cilët vjedhin milionat e eurove që duhet shkojnë për t'i ofruar shërbim shëndetësor qytetarëve shqiptar. Për këtë i kërkojmë ne komisionet hetimore. Pra është një drejtë kushtetutës, kushtetuese opozitës për të mbrojtur interesin e qytetarëve. Komisionet e online si do i përgjigjen? Ajo është një tjetër shkelje e rregullores, e kemi thënë edhe dje mund blidhen edhe te vila Edi Ramës në Surrel të bëjnë seanca plenare, të bëjnë parlament, të votojnë pa diskutuar projekt ligje, të bëjnë seanca me votim me karton që e mbajnë xhep dhe nxjerrin nga çanta dhe thjesht votojnë. Kjo thjesht i diskrediton në syt e opinionit publik dhe unë i bëj thirrje kolegëve të mi të grupit parlamentar Partisë Socialiste, e kam thënë dhe më parë, ka njerëz ndershëm dhe me integritet në atë grup, të mos e zhndrojnë veten në qesharak që mbajnë kartonin pro të kthyer nga Edi Rama, e keni parë besoj sot, thjesht ngrenë kartonin, pastaj e dorëzojnë tek sekretaria e grupit, a thua se janë karton në atë sallë, janë përfaqësues qytetarëve, do duhet jenë aty për të mbrojtur interesin e qytetarëve. Përveç kallëzimit të spak që ju paralajmëruat që do bëni ndaj kryetarit të kuvendit Ilda Nikolla, pra atë që ju thoni se ka pasur persona gardistë armatosë. Ardit, pse nuk ju lejojnë ju të futeni në godinën e kryesisë kuvendit? Ju keni të drejtë të futeni në selinë godinës kuvendit. Nëse shkoni në katin e dytë dhe në katin e tretë, godina sot është e mbushur, siç unë paralajmërova dje, me më shumë se 100 forca të gardës së Republikës. 20 ja kanë vënë kryetarës kuvendit vetëm tek dera e zyrës saj. Nëse ky është funksionim i një institucioni në një vend demokratik, për ne është degradim dita ditës i institucionit më të rëndësishëm kushtetues. Ta përfundoj pyetjen zoti Bardhi. Duhet të pyesja, përveç këtij aksioni, po themi që është jo aq shumë politik, pra kallëzimin spak ndaj kryetarës së kuvendit. Ka ndonjë vendimarrje sot të grupit se si do të vijojë aksioni politik qoftë në parlament apo ndoshta edhe përtej parlamentit, pasi zoti Berisha ka paralajmëruar që do ketë protesta edhe jashtë parlamentit, pra në sheshe dhe në qytete ndryshme. Ju, si kryetari i grupit parlamentar dhe deputetët e tjerë, do i bashkoheshit zoti Berisha me një rast të tillë? Çdo protestë që bëhet për interes qytetarëve janë bashkuar dhe i bashkohem gjithmonë, pa diskutim që grupi në mbledhjet e ti ka diskutuar në mënyrë të vijushme, për mënyrën se si do ta vijoj aksionin e ti politik, brënda dhe jashtë parlamentit. Dit pas dite do keni mundësi që të njeni edhe me aktet konkrete politike të opozitës. Zoti Bardhi, ju ditën e djeshme... Se tha kush, nuk e tha kush këtë. Do duhet pyesni zotin Berisha. Zoti Bardhi, zoti Bardhi, ju ditën e djeshme denoncuat një numër të lartë punonjësve të gardës së Republikës së Kuvend. Sot zoti Saljani denoncoi se edhe në kohën që do të mbajë mbledhja në parlament ka patur një numër të lartë punonjësve të gardës. Tani denoncuat sërish se ka punonjës të gardës në Kuvend. Apo shkohet në pikën që edhe Gazmend Bardhi mos lejohet të zhvilloj punimet në zyrën e tij kuvend dhe as deputetët mos mbajnë mbledhje këtu? Në fakt pakt një tentativë qesharake në momentin që unë hyra sot në zyrën time të punës në kuvend e përsëris tregon thjesht degradimin ku po e çojnë kuvendin e Shqipërisë. Nuk ka gardist që ndalon opozitën të kërkoj të drejtat e veta kushtetuese. Nuk ka punonjës policie që mund të ndaloj deputetët e opozitës të kryejnë misionin e tyre. Ju ftoj të kërkoni dhe ju leje
t'i merrni tani kamerat dhe t'hyni në godinën e kryesisë së kuvendit, kati i dytë dhe kati i tretë i kësaj godine, që është tempull i fjalës lirë dhe përfaqësimit dinjitos të qytetarëve, është mbushur. Më shumë janë punonjës të gardës Republikës se sa ka administratë të kuvendit që është sot në zyra dhe në punë. Zoti Bardhi, sot ju binda të urdhrit ose vendimit të komisionit? Jo, nuk ju binda asnjë urdhri, sigurisht që kishte një ndarje të detyrave mes deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Përfundimi i seancës në më pak se 15 minuta pa mundsoj çuarjen e ati aksioni që ne kishim përgatitur deri në fund. Zoti Bardhi, të njëjtën fytyrë çapora dhe Berishës. Nuk e dëgjova. Ja po ta përsërit. A keni prova të pakundërshtueshme që gardistët kanë qenë të armatosur dhe ai i gatshëm që t'i bëni publike këto prova? Ka dëshmi të kolegëve brenda grupit parlamentar që kanë patur përplasje me punojësit e gardës, të cilët rezultojnë që kanë qenë të armatosur. Ndoll besoj për herë të parë që kryetaria e kuvendit drejton një seancë plenare me një gardist që i ri mbi kokë. Keni parë ju ndonjëherë të ketë patur seancë të ngjashme në të shkuar? Patjetër. Sa herë që shkelin ligjin dhe kushtetutën, ka nevojë të ruhen me gardist. Ku respekton kushtetutën dhe ligjin, nuk ka nevojë për gardist. Por kur je i vetëdijshëm që po shkel rregulloren dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, pa diskutim që ke nevojë drejtor seancën plenare e rrethuar nga garda e Republikës. Degradim të kësaj natyre, ajo sall plenare nuk ka patur kurrë në historinë 32 vjeçare të saj. Zoti Bardhi, edhe pse në anormalitet ligjet, projektet po votohen, si do i pengoni ju? E përsëris pra, mund t'i marrin ligjet dhe të shkojnë surrel dhe t'i miratojnë. Ka një procedurë se si miratojnë dhe diskutojnë dhe shqyrtojnë projekt ligjet në seancë plenare. Mund t'a bëjnë mbledhjet e komisionit me tavën e baklavas për para dhe mendojnë që buxheti i shtetit janë ato copat e baklavas që njëherë i hanë blerina, pastaj njëherë Erion Braçe, pastaj njëherë dikush tjetër. Në fakt, buxheti i shtetit është për interesin e qytetarëve, do duhet i shërbej interesit të qytetarëve. Jo të ndajnë lokmat e baklavas për njëri tjetrin siç kanë bërë në fakt në këto 10 vite, prandaj nuk lejojnë komisionet hetimore, sepse nëse kanë çuar fondet e buxhetit të shtetit në interes apo në shërbim të qytetarëve, nuk kanë asnjë arsye pse mos na lejojnë për të verifikuar si po zbatohen kontratat koncesionare në fushën e shëndetësisë. Kaç po kërkojmë ne? Është i vetmi pushtet që ka opozita. Pushteti lokal kontrollohet nga qeveria, pushteti qendror kontrollohet nga qeveria, pushteti legislativ kontrollohet nga qeveria. I vetmi pushtet që ka sot në dorë opozita janë komisionet hetimore. Edhe këto pushtet që na takon me kushtetut duan të mos na e njohin. Nuk jemi të gatshëm, e kam thënë edhe më parë, t'ia dorëzojmë edhe këto pushtet që na kanë dhënë qytetarët. Faleminderit.